infrastruktur u po marr kulmin e verës, sa aty ndjen më shumë se ne. Kur është piku? Tani jemi në punë dhe hallakatemi. Po në verë që bëjmë uf puf. Jo trafiku, jo gjitha kemi ne takat për të marr kaq shumë. Nuk kemi pasur, kemi shumë më tepër se ç'kishim dhe do kemi shumë më tepër se ç'kemi sot. Prandaj përmenda jo infrastruktur. Infrastruktur. E përmenda pak më parë që gjithë investimet që bëhen në sektor të tjerë, transport, në Rinas, ndërtimi i aeroportit në Vlorë. Zinxhira i mobes. Shkon zinxhir, po bën atë që duan ta quajmë, meqense është sot dita botërore e turizmit, turizëm i qëndrueshëm. Çfarë që do të thonë? Të mos jetë turizëm masiv ku na vijnë miliona e miliona. Sigurisht ne jemi ende në kohën kur po numërojmë milionat që rriten të turistëve, po numërojmë miliardat e eurove që hynë në ekonomi. Në vitin 2023 hynë 4.2 miliardë euro në ekonominë shqiptare vetëm nga turizmi. Edhe në 6 muajt e parë jemi në rritje krahasuar me 6 muajt e vitit të kaluar. Pra, të gjitha këto janë shumë të mira, por që ta bëjmë qëndrueshëm na duhet ashtrim gjatë gjithë vitit dhe ashtrim në gjithë territorin.